ardhur këtu se policia e shtetit, vllai me motër, ka bërë një konflikt në lagja 1 Maj Romëve. Ande në të dy palet, vllai me motër, i shoqëruar në komisariati Fieri. Komisariati Fierit i ka lishuar me arrest me burg si familje katër veta. Lilianën. Andeja, dolëm edhe në gjykat këtu, gjyqi mbyllur, Andeja i ka lishuar me arrest me burg katër veta. Edhe mamën e ka lënë arrest shtëpie, pa të drejtë të bëjë një gjë. Pra, janë katër veta në burg, njëri është në shtëpi, apo jo? Dy veta janë në burg, edhe Vllai i vogël është në shpallë kërkuar. Edhe kresora Liliana Liliana Muharremi ish arrest me burg. Djali Është në tjetër shpallë është në kërkim. shpallë kërkim. Janë arrest shtëpie si Janë arrest familje. shtëpie si familje, e kanë Edhe ne kërkojmë të masakruar. drejtat. Edhe ne Po qa tani janë duam ngelur të në burg. kërkojmë drejtësinë Edhe shteti aturve. policia nuk na ka respektuar, na ka vonuar në komisariatin e Fierit. Ato që ishin në Ja, se foli bukur atë çupa, foli bukur. Ço ç'a tha çupa? Dëgjoj çik. Të pandehuri që kanë bërë krimin dhe që na kanë dhunuar si familjen, policia e shtetit nuk ka marrë mas për viktima, ka marrë mas për pandehurin që i kanë nxjerr jashtë. Edhe çifte u kap te shtëpia e pandehurit e Sheme Osmani, Kristaq Osmani dhe Kadri Osmani, Gence Osmani. Pra dhunuesit janë jashtë. Dhunuesit të janë dhunuarit jashtë, janë futur brenda. Dhe Janë viktimat që jemi dhunuar, babaja, Hito Muharremi, Antonio Muharremi, Bravo. janë futur brenda me Kjo arrest çupa e në ka burg. kapur, mis. Mamaja me Liliana Muharremi ishte me arrest shtëpie, vllai tjetër 16 vjeçë, është në shpall kërkim. Si të pandehuri që na kanë dhunuar neve, kanë dalë jashtë edhe ne si jemi dhunuar në të pandehurit viktimat, kanë ngelur brenda me arrest burg, e si me çfarë lloj Edhe të dy arsye? gjyqësorat të policisë Ervini edhe Tolja. Tolja dhe Mori Ervini. lek edhe si drejtori i policisë ka marrë 5000 euro nga Kadri Osmani edhe nga Kristaq Osmani. Edhe vllai tim drejtori i policisë e ka goditur me Me pistolet pistolet në në kokë, e ka të qarë që është brenda në burg, se ka ngrënë lek shteti edhe nuk na ka respektuar në të kundrës, na kanë dhunuar e na kanë qidhuar. Të dy gjyqësorat të policisë na kanë fenduar, ikni që këte në komisariati se u qiva rob, na kanë fenduar, nuk na kanë respektuar. Edhe unë ngelët të dy me arrest burg, edhe ne kërkojmë drejtsinë tonë. Si të pandehuri ka ishtë kapur kallashi edhe të ne viktimat nuk na marrin mas për viktima, ato marrin mas për pandehurit viktima ishim ne që na kanë dhunuar, na kanë bërë pritje rrugën. Unë isha në makinë, babi, mami dhe vllai Antonio ishin për në fshat, jemi nisur që në orën 6 të mëngjesit, jemi nisur për të mbledhur hekrat në Vlorë në fshat. Jemi kthyer në orën 2 në fshati. Shikojmë ne Kristaqi bashkë me kanë familjen e bllokuar vet, rrugicën, na kanë bllokuar rrugicën për të Ishën shkuar me në spata, shtëpi. me çifte, Ne si persona që ishim në makinë nuk kemi ndërtuar direkt për në shtëpi, jemi kthyer mbrapa në makinë. Kemi kërkuar ndihmë kemi nga ndaluar, policia. kërkuam ndihmë nga policia 129-a. Edhe Dhe është kemi ndërhyrë them duam policia. ndihmë, është ndërhyrë policia, ka parë që Kristaqi bashkë me familjen e vet ka ndërprerë rrugën me leva, me spat me ato. Policia i ka shoqëruar të dy palë në komisariatin e Fier të policisë. Si ngrihet pastaj Pati oficeri? konflikt, u zut me njëri tjetrin në ato momente? Jo, Jo, e ka shmangur ta. Jo, Se jemi ikën. shmangur. Ju drejton policisë. Ndërkohë Kristaqi me familjen e vet, Na që ka na kanë bllokuar bllokuar rrugën, ne rrugicën, jemi rrugën. shmangur mbas dhe kemi telefonuar U policisë. shoqëruat të gjithë në Po, dy janë familjet u shoqëruan po, polici. Po, dy familje janë shoqëruar në polici në komisariatin e Fierit. Edhe pse komisariati i Fierit policia nuk ka marrë masa për viktima që na kanë dhunuar, ka marrë masa për pandehurin. që na ka dhunuar të dy gjyqësorat, drejtorat. Si ka të drejtë polica dhe Ervini shefi dhe Toli oficeri i policisë, Po, edhe ka drejtori dhunuar i mamën policisë. time, mua më kanë dhunuar, më kanë hedhur nga Motrën e shkallët, vet kanë bërë s'kam vjeçare, një isha e ka goditur mbas rrëzuar te nga koka. shkallë, Vllan time Antonio Muharremi 20 vjeç e ka dhunuar me pistolet në kokë. Kërkojmë Mua më ka drejtsinë dhunuar, më ka tona. përplasur në tokë oficeri i policisë Dhe mamaja Toja ime të ngelet dhe arrest Ervini. shtëpia, ne kërkojmë Si drejt. si Hasbi Qela, kryeplaku i lagjës, ka marrë në qafë familjen time që ka ngrënë lek nga Kristaqi, i pandehuri ka dhënë lekët te Hasbi Qela kryeplaku që Hasbi Qela kryeplaku i ka dhënë brenda te Ervini dhe te Tolja oficeri i policisë Edhe na ka fenduar që ka lënë, Tolja. që na kanë fenduar, që na ka lënë prindërit edhe vëllai tim brenda në burgo. Vllai 16 vjeça, Baz Muharremi ishtë në kërkim. Antonio, Tito, Lidiana janë arrestuar, si, ne nuk kemi bërë ndonjë vrasje. Ne thjesht kemi kërkuar ndihmë nga shteti, policisë, të na merrte masë. Një sekond, ne kemi kërkuar ndihmë nga policia e Fierit të na merrte masa. Policia e Fierit nuk na mori masë për neve viktima. Mori masë për të pandehuri që na kanë dhunuar që u gjet çiftja brenda të pandehuri. Po. Si të pandehuri asnjë nuk ishte në burg për fajin që kanë bërë, ne që s'kemi bërë faj, ne që ishim të dhunuar janë arrestuar këto. Po. Dy janë në burg, një ishte me arrest shtëpie dhe një ishte në kërkim. Edhe Tolja, oficeri i policisë edhe Ervini, pastaj do ju bëj më të keqen, do ju bëj të të hidhni fjango të zi në shtëpi. Si o zotri, thash pse nuk keni të drejtë të na pendoni juve keni shteti polici. Keni keni video të këtij momenti, keni ndonjë material që po. Po, ja ku e keni zotri unë këtu, të mund ta tregoj vajzën. Kam djalin e Kristaqit Osmani që ka dhunuar me spat maman time. Po, jepi. E ke fotografuar? Po, ja, e kam fotografuar. Prit, ky është djali i Kristaq Osmani, Genc Osmani, djali i Kristaqit që ka që na ka dhunuar prit, që na doli pritje me spat. Po. Ja mamaja ime, Liliana Muharremi, që ishte me arrest shtëpie, që e ka dhunuar djali i Kristaqit me spat. E ka dhunuar këtu, në bri. Mas. Po. Janë të paguar edhe tani. Si këta të pandehurit nuk janë ngelur brenda dhe viktima ishim ne ishim të dhunuar. Fol gjela. Në rregull ti. Këtu ishim që erdhëm në fshati me makinë. Kjo është makina që kemi bredhur në Vlorë në fshatë, që jemi kthyer Kam bllokuar banesën ato edhe nuk kemi mundësi të ishim futur Jo, këtu e kemi në shtëpi, po kjo është makina që i vajtëm për në Vlorë. Të kuptoj. Që kemi bredhur, që kemi mbledhur hekra, edhe u kthyem në orën 2 në Vlora. Shikojmë ne Kristaqi me familjen e vet në Kishte çifte në dorë, do të marrë jetën me kallash, do të Edhe në atë moment neve morëm policinë që në 29 dhe na ka shoqëruar Ne kërkojmë drejtësinë tonë për pse janë ngelur në burg. U kërkoj drejtësinë time dhe drejtësinë e familjes time, Po. pse u ngelën në burg, që u arrestuan tre veta, nuk kanë bërë ndonjë vrasje. Ne akoma jemi të goditur. Ne kërkojmë drejtësinë. Neve na kanë makason, na kanë vrarë brenda në komisariatin e Fierit, na kanë dhunuar dhe ato Na kanë penduar, na kanë sharë, nuk na kanë respektuar. Një fëmijë 7 vjeçare vllani i fundit të pleqerisë e kanë hequr zvarr 15. Kush do ta mbaj atë familje Ne jemi me katër kërdi, jemi me katër banga që japim 1 milion në muaj. Sepse na kjo çështja që na ndjek po. me këmës Kristaq Osmani bashkë me familjen e vet. Shkojmë për të bredhur, për të mbledhur kanaçe në Vlorë, në Vlorë ai, në Fier ne në Fier ai, në Durrës ne në Durrës ai. Ai na torturon bashkë me shtetin ai na na lëshoi familjen tonë arrest me burg. U fut ai njeri që është i pandehur të ngelet ai, jo Familja jonë që është U fut papa im që s'ka bërë asnjë gjë dhe vlla im, kush do ta sjelli bukën për shtëpinë tonë, të na mbaj për komisariati Fierit. S'kemi komis ai Toli oficeri i policisë na ka dhunuar neve para Kristaqit. Ai.